i smarjen. Në fakt, kolegët në mënyrë shteruse sqaruan të gjithë fabulën e këtij procesi fars. Unë shkurtimisht do t'ju shpjegoj më sakt në lidhje me një anë të këtij procesi e cila nuk është sqaruar mirë apo nuk është bërë ditur në lidhje me e lidhur ngushtësisht me procesin ndaj Zotit Berisha. Në fakt kjo dekripton edhe pjesën qëllimin politik të këtij procesi të ashtu quajtur penal. Është as më shumë dhe as më pak vendimi i datës 23 maj të këtij viti të gjykatës lartë, e cila ka rrëzuar kërkesën tonë me objekt dhënien e lejes së deputetit Sali Berisha për të vajtur në kuvendin e Shqipërisë si deputeti i saj. Kjo gjykatë ka zbardhur datën 12-13 shtator këtë vendim, 4 muaj mbasi e ka marrë vendimin, aq sa ç'është afati i ankimit në kushtetuese në fakt. Çfarë ka bërë SPAK-u, gjykata e lartë? Sepse SPAK-u dhe GJKK-ja dihen afërmendsh, në fakt ata kanë vijuar qëndrimin e SPAK-ut dhe këtu gjej rastin për t'ju sqaruar, ndoshta ju e dini ose për t'ju sjellë në kujtesë që GJKK-ja dhe apeli i GJKK-s që në vitin 2016 kur janë krijuar këto institucione është caktuar me ligj që janë të survejuara nga SPAK. Pra është caktuar në ligj që këto gjykata të jenë të survejuara, të kontrolluara nga SPAK-u. Prandaj dhe drejtuesi i saj thotë afërmendsh që ato vendosin sistemi ne. Dhe kjo është antikushtetuese, është antiligjore dhe procedurale, është antimorale, po edhe antietike. Pra, kjo cënon drejt për së drejti lirin e këtyre gjykatave dhe posaçërisht në një çështje të tillë me një ngarkesë 100% politike, siç është çështja e Zotit Berisha. Në fakt, çfarë thot gjykata e lartë? As më shumë dhe as më pak gjykata e lartë kërkon e para njëherë miraton të dyja vendimet të apelit të shkallës parë dhe të apelit të gjykatës antikorrupsion. Në fakt ato dy vendime kanë një ndryshim nga njëra tjetra, por që sigurisht ata duke mos ditur, duke mos u marrë me thelbin, me objektin e kërkimit ton, ata i kanë dhënë ngjyrat dhe penelatat që kanë dashur. E rëndësishme për ta dhe për ata që urdhërojnë është dispozitivi i vendimit, nuk është pjesa arsyetuese e vendimit, e cila në fakt përbën esencën dhe thelbin e një çështje. Aty u intereson vetëm rrëzimi i kërkesës, të cilës ja kanë mbërritur dhe mbërrim në gjykatën e lartë. Ktu është pjesa më alarmante ku gjykata e lartë, si gjykatë ligji dhe gjykatë kontrolluese e ligjshmërisë së gjykatave të mposhtme, jo vetëm bie dakord me të dyja gjykatat që japin versione të ndryshme, por nuk bën asnjë lloj interpretimi ndryshe nga ato. Pra, këtu është ajo që ju thash, është shtrëngimi i radhë në tre shkallë të gjyqësorit që me çështjen Berisha duhet të ketë vetëm një dispozitiv, rrëzim të kërkesës. Dhe vazhdon gjykata e lartë thotë kërkimi i avokatëve thotë në fakt ka të bëjë thotë me mënyrën si ekzekutohet një masë sigurimi. Në fakt, masën e sigurimit kush e ekzekuton dhe e kontrollon? SPAK-u. Atëherë, edhe vajtjen në kuvend e kontrollon ka SPAK-u, sepse gjykata jonë e lartë, që në fakt sot është më e ulta, e lidh me masën e sigurimit që ka kërkuar SPAK-u. Dhe që miraton afërmendsh GJKK-ja dhe që pa problem e lën fuqi apeli. Ky është zinxhiri rrethi vicioz ku çdo person i Republikës së Shqipërisë po u fut atje, ai është trekëndshi i Bermudës, nga i cili s'ke ku del, sepse dhe kur je në gjykatë je në SPAK, dhe kur je në apel je në SPAK, dhe kur je në gjykatë lartë je po prapë në SPAK.
E kjo situatë nuk mund flitet më për gjendje ligjore. Dhe gjykata e lartë, po ta shikoni, me dashje nuk bën ndryshimin thelbësor midis një shtetasi dhe një deputeti me mandat. Pra i barazon këto dy koncepte, ndërko që legislacioni, ai kushtetus, e bën të qartë ndryshimin, sepse deputeti është i zgjedhur, sot nuk mund të pezullosh një të zgjedhur lokal, e jo më një deputet i zgjedhur nga populli. Dhe, po me gjitha të, këtu nuk ka një vendim që të pezullohet nga detyra. Nuk ka një vendim. Ama po veprohet si kur të ketë një vendim. Cila ndërgjegje juridike e lejon këtë? Cili gjyqtar i lartë mund të anashkaloj thelbin e kësaj çështje të trajtoj zotin Berisha dhe gjithë deputetet e kuvendit në një rast analog, ti trajtoj si njerëz të zakonshëm pa mandat. Dhe mandati, thot ligji, ndërpritet në momentin kur ka një vendim të formës prerë. Çfarë ndodhi? U bë një zhurmë e madhe mediatike, se ju jeni të medias dhe i dini, që qëllimi është ndërpritet mandati. Jo, e morën vesh që mandati nuk mund të ndërpritej. Pse? Mandati nuk mund të ndërpritej, sepse Zoti Berisha kishte shfrytzuar të gjitha mundësit e ti ligjore për të kërkuar vajtje në kuvënd. Dhe arbitrarisht, spaku dhe përjedhoj gjukatat, dhe në gjukatën e lartë, jam hua një të drejtë të tilë. Pra është rasti kur një nxënës në shkollë, po nuk i hapet dera. Një person shkon në punë, po nuk i hapet dera. Dhe mandati nuk kalua fare në kuvënd për të shqyrtuar nëse qëndron të apo jo. Dhe çfarë ndodhi? Thanë që mandati, kemi pyetur, tha ish kryetarja kuvendit, njerëz që marrin vesh nga kushtetuta, dhe ne nuk do t'i hymë mandatit të deputetit Berisha. Dhe zoti Berisha ka mandatin të paprekur deri më sot. Atëherë më thoni ju mua, cili person me mandat në glob toksor, nuk po thjasim Shqipëri, e gëzon mandatin dhe nuk lejohet ta ushtrojë? A ka një vendim, a ka një dispozit, a ka një kod, a një marrëveshje ndërkombëtare që një deputeti të zgjedhur, pavarësisht nga masa e sigurisë, se masa e sigurisë nuk afekton, ju thash nuk ka vendim, që të mos e ushtrojë mandatin. Kush e pengon atëre? Asnjë mekanizëm ligjor, asnjë vendim gjyqësor përveç se të vinë Ramës, kryeministit të Shqipërisë, që është autori, faktori, regjizori dhe skenografi i kësaj çështje. Po pse? Pse vjet gjykata e lartë në këtë pozitë? Sa që bën sikur harron, nuk i hyn thelbit. Ku ka bërë vakin gjykata e lartë të mos i referohet objektit kërkimit të avokatëve dhe të jap përgjigje avokatëve? Po thot vjershën që duhet thot. Është qartazi. Ka ndodhur në jurisprudencën shqiptare dhe ditën e saj më të zezë që vendimet nga shkallë e parë deri në gjykatë lartë janë kopjet e njëra tjetërës. Pra kjo dekripton pastërtisht qëllimin politik të kësaj çështje. Në një vit elektoral, ata nuk e duan zotin Berisha në mandat, ata nuk e duan zotin Berisha të lirë, dhe ju e patë që një vajtje bëri në spak, edhe e patë që bë. Edhe ishte një provë mjaftë që këta të bëjnë gati vendimet të tjera dhe të tjera për pushtet të tyre. Po çfarë thot, se ironi e fatit dhe me këto gjykata që kemi, çfarë thot gjykata kushtetuese në Qershor? Gjykata kushtetuese në Qershor ka bërë një vendim, këte kanë kërkuar një e 5 deputetve me rastin e përjashtimit të deputetve, po e ka bërë një interpretim të zgjeruar, dhe thot gjykata kushtetuese në datën 16, në datën 19 Qershor. Nëse një deputet, thot, për arsye të ndryshme ndalohet ose pengohet të ushtrojë funksionin e tij si pjesë e parlamentit, atë cënohet parimi i përfaqësimit dhe i raportit shumicë-pakicë i vendosur nga vullneti i zgjedhësve që duhet të gjejë pasqyrim në parlament
gjatë gjithë kohës. Pra, ky është parimi dhe principi i mandatit dhe i ushtrimit të tij pa kushtëzuar nga vendimet të gjykatave, përveç atij të formës prerë, vendim fajësie të formës prerë. Kjo është thelbi ligjor, ta e bëjnë të gjitha interpretimet e mundshme, vetëm aty ku duhet që të bëjt interpretim kaq i thjeshtë, aty nuk futen. Prandaj themi që ky vendim dhe jemi? Okej, faleminderit. Pra, përfundimisht, ky është qëllimi i gjithë këtij procesi, sepse zonja Maltezi edhe zonja Gjyzari sqeruan të gjithë fabulën e çështjes, por kjo pjesë ishte domosdoshme për të sqaruar, sepse kjo nxjerr pikërisht në pah qëllimin. Pra ata nuk kanë problem në këtë periudhë se Berisha ka faj apo s'ka faj. Nuk u intereson të referohen provave fare. Ata duan të kenë të sigurt që Berisha të jetë në arrest dhe Berisha të mos shkoj të ushtrojë mandatin e tij në kuvend. Dhe kjo është një nga handikapet më të mëdha për një shtet ligjor, i cili qoftë edhe me këtë rast të vetëm, nuk ekziston, nuk ka pushuar se ekzistuari, dhe që dokumenton qartazi, që çështja ndaj liderit të opozitës, profesor doktor Sali Berishës, ndaj dhëndrit të Amarbër Maltezi, dhe gjithë zinxhiri i personave të tjerë në akuz, është udhëhequr nga motive politike dhe vazhdon të jetë i tillë. Ju faleminderit. Zotja Maltezi, teksa ju po flisnit në media qarkulloi një lajm që ditën e mërkurë SPAK ka njoftuar zotin Maltezi.